pasin në këtë aspekt, Erla do duat të sjellë në vëmendje një takim që ka ndodhur ditën e sotme, po e bën publike për herë të parë në emision, mes Zotit Berisha sipas të gjitha gjasave dhe Zotit Dashnor Sula, i cili është parë të hyjë në ambientet e Selisë Partisë Demokratike, vetëm pak orë pasi Zoti Berisha zhvilloi takimin me Ilir Metën dhe pas çfarë ka interesante ky takim midis Berishës edhe Zotit Dashnor Sula? Çfarë ka interesante? Pra çfarë do të thotë kjo? Që mund të kaloj është interesante Ela, duke pasur parasysh balancat e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ati që një zyrtarisht në parlament, qasjes që ka pasur deri para pak muesh ose deri para pak javë është Zoti Sula, që nga një anë mbështeti kandidatet e dal nga primaret në bashkit ku ai është zgjedhur deputet, ndërsa nga ana tjetër vijonte të qëndronte stoik në mbështetje të Enkelet Alibeaj si kryetar i grupit parlamentar. Pasi duhet ta theksojmë, përveç pozicionit të kryetarit të partisë, një pozicion vakant dhe shumë i rëndësishëm. Në fakt është edhe ai i grupit e kreut të grupit parlamentar. Mund të, nëse balanca kalon në anën e Sali Berishës, mund të rikthehet skenari për të marrë drejtimin e grupit parlamentar Ervin Saliani, siç ndodhi pak muaj më parë. Po do duhet të shikohet se si kanë lëvizur pasi me largimin e Luciano Bocit, por edhe me largimin e Belind Kılıçit, edhe pse zëra në po, Belind Kılıçit, zëra nën Rrogoz flasin që dy deputetit që kanë zvëncuar si zotin Boçi, ashtu dhe zotin Kılıçi, sërish të vijojnë të jenë mbështetës të zotit Berisha, zotin... do duhet të shihet deri në fund se si do tjetë qasja dhe qëndrimi që këta do të mbajnë në momenti kur do të votohet për kreun e ri të grupit parlamentar dhe si që theksova nëse do të ketë ndonjë përpjekje të fundit për të afruar palet drejt një shkrirje apo një bashkimi. Elementi fundit që duhet sjell në vëmendje Erla është që deri në orët e fundit të mbrëmje Zoti Berisha ka qenë në zyrën e tij në selin e Partisë Demokratike, ndërsa zonja Tabaku në fakt mbrëmjen e sotme para takimit me Zotin Bardhi ka zgjedhur në fakt ta kaloi në stadium duke parë ndeshjen Tirana-Partizani, derbin e kryeqytetit. Okej, okay, një pyetje kam për ty Ardi, duke qenë se ti e njeh dhe Partinë Demokratike dhe statutin. Zoti Enkelet Alibeaj në dorëheqjen e tij foli për një drejtim kolegjal të Partisë Demokratike. Çfarë është ky drejtim kolegjal? A e parashikon statuti këtë? Çfarë do të thotë? Kush e merr drejtimin e partisë? Pra tani që u dorëhoqi ai. Drejtim në momentin kur flitet për drejtim kolegjal është vetëm një organ i cili mund të cilësohet që mund të marrë drejtimin e partisë nëse as zonja Jorida Tabaku nuk e pranon ta marrë detyrën e kryetares së komanduar, do të jetë kryesia e partisë, por gjithsesi edhe kjo do të jetë e përkohshme deri në një vendimarrje të Këshillit Kombëtar dhe më pas votbesimit me një vot të antarëve të Partisë Demokratike. E qartë, Ardi, të falenderoj.